Shkojmë njëherë drejt për drejt për të ndjekur zotin Ylli Manjani. Drejtësisë shqiptare të asaj djeshmit edhe asaj sotmës, që të veprojnë hetim dhe të hedhin hekurat. Po të duan të hetojnë, të hetojnë. Por kjo nuk është standard. Dhe di çfarë është problemi? Problemi është që me këtë standard, po ju them një gjë. Po ju them një gjë, gjithë ta dini. Me këtë standard nuk keni parë gjë akoma. Zoti Manjani, edhe një pyetje nëse mund ta themi kështu. Kush e do pllum gjokën burg? Për të se thoni nuk ka prova, nuk ka asgjë. Unë nuk bëj dot teori konspiracioni. Dakor, kjo është edhe teori konspiracioni dhe unë nuk e ushqej dot as konspiracionistët dhe as gjyqjet popullore me këtë çështje. Sa po bëhet konspiracion duke thënë që nuk keni parë gjë akoma. Është shprehja e një ish ministri i cili është dënuar nga drejtësia shqiptare ose kryeministër. Atëherë çfarë nuk kemi parë ne gjë akoma? Çfarë nën kuptoni? Nën kuptoni që në Sky ka komunikime të zyrtarëve të tjerë të lartë të njerëzve të pushtetit e tjera me radhë. Atë që s'keni parë ju dhe që s'kemi parë ne akoma. Dhe me sa duke do ta shohim është standardi i jashtëzakonisht i ulët i marrjes në përgjegjësi penale. Jashtëzakonisht i ulët dhe për shkak të standardi, shpreha shoku do nveri gjithë populli ushtar do bëhet dhe gjithë populli mburg. Dhe kjo godina këtu do bëhet si godina degës ushtarake që të rriçin për në zbër. Mirupafshim. Po, dha vendimin